Më tej akoma. E arrestuan me pretendimin që është në flagrancë. Unë kam parë atë letrën e flagrancës, dhe ajo vetëm flagrancë nuk është. E dini kush është kap në flagrancë atë natë? Policia shtetit. Për fat keq. Për fat keq, policia shtetit të kam flagrancë dhe e kapur në flagrancë. Erdhi këtu për gjithë natën, për të gjetur dëshmitar falsë. Shumë respekt për ata himarior që refuzuan të jenë dëshmitar falsë. Gjetë një halëgji, më shirojë një të halëgjion. Popa do ta më shirojnë atës, është vla juaj. është vla juaj. Sepse ata kartë monedha ti miku im, që janë gjetur, që pretendohet që janë gjetur në gjepin ati, nuk kanë dalë nga dora e Fredi Belerit. E dikta tja pëse dikta? Ja ta spjegojon. Janë të provuar shkencërisht që asë një gjurëmë e gishtave të Fredi Belerit dhe të paneliut janë gjetur në ato katë monedhat e qelbër. Ato janë katë monedhat e korupcionit të qeverisë. Ato janë monedhat e poshtëra, janë monedhat krimi. Dakord, miku im, prandaj ideali, prandaj dëshmitari duhet më shiruar. Dakord, po duhet më shiruar e. Dhe në nuk jemi për të vrarë njëri tjetërin që të tali me ndera në dirama. Nuk është shumë.